do të bëjë Ministria e Pastrimit të Parave dhe Ministria e Mafjes, se të bashkëpunojnë bashkë ata dhe i kanë kolonat e gatshme. Këto miliarda që pastrohen, ka institucion që japin lejë për të investuar, se kanë ku pastrohen në bon formale. Mm-hmm. Nëse në bërë një dynja palate këtu, 30, 20, 50, do shohim 100 katëshe, ka firmosur dikush, e kontrollon dikush, ka një dosje, nga vjen ky investitor. Më herët vjet nuk kishte kokorleku, sot ka 10 milionë euro për të investuar, ku i mori? Si i pastroj? A firmos kryeministri, a firmos kryetari i bashkisë i Tiranës, apo ti në mbretëtet, mbretëtet Srishtësh, Këshilli Kombëtar ku zotëria kryeministër në nënshkruan për bereqetet dhe për se na dalin gastor, aktor, estetist, ju investuar strategji këto, gjithë. Nga parokera e bën 20 hektarë investime dhe bën miliarder. Dhe raste të tilla janë të mirëfillta, të dukshme. Hmm, një aktor mund të jetë investitor strategjik. Nuk vjen nga Hollywood, jam prej dakord. Si mund të bësh me 1 milion euro të investosh 1 milion euro pas një vaje, mos një javë. Ka një pamundësi të shik, bilanci ekonomik i investitorit strategjik, që na vjen me 100 milion euro, ne nuk kemi as pak zili, as lakmi ndaj njerëzve të zot profesionistë, të cilët i drejtohen tregut. Por Shqipëria nuk është një treg që prodhon milioner për ditë. 3 milion njerëz, 5 milion. 5 milion. Ishte alarmante